Nga ky enjte 3 prillit deri më datën 10 prill do të ketë kufizime të kalimit, por edhe parkimit të automjeteve në rrugën Hasan Kushta, që njihet ndryshe si Albano dhe Romina. Kjo për shkak të punimeve që do të bëhen për asfaltimin e rrugës. Qytetarët u njoftuan nga Bashkia e Vlorës, ndërsa puna nisi gjatë paradites për të riparuar rrugën pas ndërhyrjes për shtrimin e rrjetit të rritur i sjellësit. Duket se dhe drejtuesit e automjeteve ju përgjigjën pozitivisht njoftimit, teksa një pjesë e tyre i kishin hequr automjetet dhe të tjerë nuk ishin parkuar gjatë paradites së kësaj të enjteje, duke lënë rrugën të boshatisur. Gjithçka në kuadër dhe të urdhrit të dhënë nga kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha, rruga Albano Romina pritet të asfaltohet në pjesët e dëmtuara, duke u bërë kështu një segment rrugor pa probleme në drejtim të qarkullimit të automjeteve, sigurisht e kthyer deri më tani në shqetësim për shkak të gropave të krijuara në rrugë nga punimet që u bën për shtrimin e rrjetit të rritur i sjellësit. Gjithsesi, kjo rrugë do të bëhet tashmë me parametra, pasi Bashkia e Vlorës ka në plan zbatimin e një projekti të përgjithshëm për të bërë të mundur shtrimin dhe asfaltimin e rrugës Hasan Kushta, që njihet ndryshe si rruga Albano dhe Romina. Deri në datën 10 prill, në këtë rrugë do të ketë kufizime të kalimit dhe parkimit të automjeteve, derisa të përfundojë asfaltimi i segmentit rrugor.